Përshëndetje për të gjithë ju të dashur shikues të emisionit 05. Jemi këtu në Universitetin e Ferizaj ku do realizojmë pjesën e terenit për sot. Ku nuk e kemi shumë mirë, po shpresojmë që më na ndalë qytetarët dhe më u përgjigj pyetjes që kemi përgatitur për ta, e të cilët më pas munden me qenë fitues të shpërblimit nga Bas Market. Përshëndetje. Përshëndetje. Jena për emisionin 05. Po, si që është? Qëndresa Frongu. Ok, qëndresa, sa vjetë që je? 23. 23. Nëse ishe linë para 6 vjetës, sa vjetë që kënë tash? Oh, e pytja. Po. Orë me nuk pak? Me no. Ja, telefonin s'ka me për të. Jo, që, jo kam thirin. Dikon 16. Jo, vje keq. Para 6 vjetë, 6 vjetë. Oh! Falim dhe kalo mirë. Përshëndetje. Pse? Shumë e kena një pytje të letë. Që, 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 s'kena ku, se i nadal me... Mune mu kon fitu së shpërdimin pas ma kjo. Së shpërdimin e. Ok, mirë. Përshëndetje djem. Dinam për emisionin 05. Ja, më falë, besë. Falur. Arxhan Bajrami. Sa vjet i ke? 17. 17, ok, Arxhan. Nëse ishe linë para 6 vjetës, sa vjet i kështë pas? Nëse ishe linë para 6 vjetës, sa vjet i kështë pas? 11. Ja, nëse ishe linë para 6 vjetës, para 6 vjetës, 23, pa. Jo. Para 6 vjetës. 6 vjetës, para... Kalëm një të emisionet. Përshëndetje, djerëm. Jena për emision 05. Po... Ti je? Prej Macedonia. Si që është? Raj Faziri. Ok, sa vjetë që je? 25. 25. Ok, ndërum, nëse ishe lindë, na e kemi një pytje që nëse që lanë, në nëshë më ka fitu si që përbim Bas Market. Pytje është, nëse ishe lindë para 6 vjetë, sa vjetë i kështë e posta është? Si. Nëse ishe lindë para 6 vjetë, sa vjetë ishe tash? Gjosh. Ok, e sakt. Ok, e fitu si që përbimet, dhe dëshmarë me neve në pikën më tafër të Bas Marketit dhe me marë shpërblimin prej 25 euro. Ok, tërë. Ke ndërru shpërdimin e mora, faleminderit sepse ishe pjesë e emisionit. Dhe ishta më të pyet, a ke qenë këtu në Bas Market më herët? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Po, edhe në Maqedoni nuk ka kësë. Po, e si të do shërbim këtu atë pëlqej? Shumë mirë, me të. Okej, emisionin të nga e ke ndjek? Me të tërgu drejtën, jo. Jo, okej, ki më ndjek këta shëtutje? Po, me pa vetin. Faleminderit që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit. Shëndetje djerëm. Shëndetje, në lëdo, në të djerëm. A ne që në lëpë për shohë, pak edhe të marë intervjiz. Po, mirë, jo. Emre. Elmeden. Okej, sa vjetë që je? 27. 27 vjetë. Okej, na e kena një pytje që nëse edin, më nëse kom fitus në Bas Market, pytje është nëse ishe linë para 6 vitëv, sa vjetë që shetash? Ko e di, mërë. Shëndetje ndërëm. Pse, mërë? Kalani. Në emision 05 dhe i kena një pytje shumë të lehtë që nëse e kalani mund të më kam fitues në Bas Market. Më lirë 25 euro me marrë shpërblim. Ti? Shaj Parif. Ok, zotri Shaj. Sa vjeç je? 54. 54 vjetë, ok. Ne i kemi pytje nëse ishe lindë para 6 vitev, sa vjeç ishe tash? Nëse ishe lindë para 6 vitev? Po. Më shpa pytje këta ma vone që së... Nëse isha linë për 6 vitë, 6 djetë. E, okej, që të përdojnë adë në atë është përgjitja. E, për 6 djetë, a i maj malë, në nuk mujë mu po. Përgjitja është e sakt, edhe je fitu si shpërblimit në Bas Market, kështu që në kemi arme neve, me shkun pikët ma tafër të Bas Market edhe me marë shpërblimin. Po, bon, fa, ndajtë. Fa, ndajtë, e prezija.
Unë faleminderit sepse që ishe pjesë e emisionit tonë. Edhe dishta më të pyet këtu në Bas Market, a ke qenë klient më herët? Po, kam qenë se jam edhe ofër me shtëpi këtu. Kam qenë. Sa i kënaqur me shërbimin këtu? Mirë, ashtu në rregull është çdo gjë, po për bosë çmime çish janë gjithmonë janë edhe këtu. Po, e kemi sonin tonë karo pas e kemi ndjenë një herë. Kam parë nëpërmes televizionit, ama unë nuk. Po, nuk kam, nuk e kam ditë se bëna pjesë ndonjëherë. Po. E juja. Faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit. Shumë faleminderit. Shkues të dashur, jemi këtu në pikën e Bas Marketit në rrugën Naimbeka në Ferizaj, ku edhe ndam shpërblimin e dytë për qytetarin, cili ishte i sakt në përgjigjen e pyetjes që ne parashtruam për qytetarët. E ishte kjo e tëra pjesë e terrenit që ne përgatitëm për ju gjatë kësaj jave. E ju vazhdoni e ndiqni emisionin me mysafirin në studio.